Për një mes skandaloze, bile me sot madhe. A jeni të dosht me shku me kqyr Prime në studio të Big Brotherit? Ama që doni, na prej Kosove po u dashka mu regjistru në regionin e Serbisë. Goni t'ju tregoj në detaje se qa ka ndodhë. Një nga spektaklet më të ndjekura, si që është Big Brother VIP Albania, ka nxitur reagime të mëdha në publik, sidomos nga ndjekësi që janë nga Kosova. Se për çka, po ju tregoj në detaje. Në Prime-in e kalum, prezentuesi Ledion Liço tha që prej tash mundeni mi ble biletat për me qenë publik në studion e Big Brotherit, për me ndjek spektaklin ma afër. Biles tha që kërkesat janë shumë të mëdha. U harrova. Miku një detaj pa ju tregu që është këgja i rëndësishëm, po në këtë Prime, Ledioni tha që ka këgja shumë sonte në studio publik nga Kosova. Po qysh i ka nxjerr ai publik nga Kosova biletat se? Duna me thonë që është konë forma ma skandaloze që e keni një herë. Publiku nga Kosova që dojnë me përcjell spektaklin në studio të Bigut, kur dojnë me nxjerr biletën, ata duhet njëherë mu regjistru regionin prej ka vinë. E që më ju tregu që prej Kosovës ti duhesh me zgjedh si opcion të vetëm Serbin. E ky detaj nuk ka mbet pa reagime nga persona që kanë dashur ta shohin live këtë spektakël, normal që kanë gjallë zemrim dhe pakënaqësi të madhe prej publikut. Biles kanë ngritur dyshime mbi qasjen e organizatorëve ndaj publikut nga Kosova. E kum një shpesh që kur flasim në atë Kosovës për Shqipërinë, na thuj njëni të dosh me bo përçarje, amo janë ata që çdo herë na lidhin me Serbin, një herë me futboll e tash edhe me Big Brother, që unë për veti se kisha prit prej një televizioni aq të madh si Topi që bën kësi sene. Qa posh reagime në rrjetin social X, disa përdorues besojnë se mund të jetë thjesht një problem teknik i lidhur me sistemin e faturimit. Të tjerët e shohin këtë si një neglizhencë të rëndë nga ana e organizatorëve, duke kërkuar një reagim urgjent dhe korrigjim të menjëhershëm. Po përderisa nga ana e Top Medias nuk ka asnjë reagim, bile as me u mundu me korrigju këtë gabim trashanik që e kanë bo, çka me mendu na shikus nga Kosova. Tash llogarit në ju, e kanë një fenomen që ja vdhezi Bigun, ja kthej shikueshmërinë, e bani një prej Big Brotherave ma të komentum na herë, fal kujt? Fal që ati shqiptarit të Kosovës që ja vdridhi me të madhe. Edhe këta e qesin që regionin që duhet me zgjedh shqiptarët e Kosovës është Serbia, ku e din krejt bota që qa kanë përjetu Kosovart prej shtetit të Serbisë. Thjesht është e pafalshme kjo që ka ndodhë.